Juve po duke ka i kam 800 veta sapi. 800 veta. Hajde të shohim që kanë ato 800 veta. I like one wild, but not now for three. Nuk e stres. Al, për tre, për dy. Oh, lungu kallëm, për lungu kallëm. Jo, po marrë Like, like, like. Like, I need, but not now. I need one, no, not now! This one! I don't like this one! You understand, stupid? You are stupid or what? I don't like this one! I don't like this one! When I like something is bold! Don't joke with me! I swear to God, don't joke with me. I'm gonna fuck your ass, pussy boy. Tani, Don't joke with me. të tërë me like e çuna. Don't joke. I said it the last time. Mua duhet dhe mos ketë llafe këtu. Po mbështet Toza. Platën mit, me dorën kokën fundrinat. Don't joke with me. Please don't joke with me. I don't like that. Please don't joke with me. Send me some I hate this gift and this Pharaoh, që shkojmë. Don't joke with me. Do it something seriously. Estër leta më. Tri lule. Tani e çuna. I don't care. Qa po pse më Someone si send rose. Bana u dy. No, Më gjetë që që bana u dy. Kesh turp tjere zora gjej muti se nxorët kokën ju ar plerat e mutit. E nxorët të tërë kokën ju që më keni natë muar zora gjej muti. Ti shaqe që nga dhe ti bes preme. Ti shaqe po më tregon dhe ti që qenge me shtat qenge i na gjesh. Se këtu po nxini të tërë kokën. Po nxini kokën të tërë ja ky Albania do blok ky plera priti fus blok. Ju e çuna po nxini kokën, Mister Meme po nxini kokën të tërë kush jeni, unë jam më i miri i trojeve shqiptare se unë nuk mbaj njerëzit për interes, nuk kam plane t'ja fus njerëzve, po ju jeni të pa besë, prandaj unë jam më i miri. Ti shaqe, po tregon që je xheloze me shtat fytyra edhe s'mi intereson fare dhe ti kështë që nesër, as ma ndjen fare Beni London, s'ma ndjen fare se unë jam lungo i fierit, nuk dorëzohem kur. Po, të për bien. Okay. Come, Ok. Come si scrivesse? No, dopo, no ora, sera, no ora. Unë të shkatroj, unë jam lungo i fierit. Kush më do mua më mbështet dhe jo merret me llafe. Kush më do mua, gju në i lek, tu të mbështesi mua. Unë të shkatroj, vlla. Ma stati, tesoro. Per favore, ti sei stressata? Eh? Eri stressata? Perché? Tranquilla. Ah, tranquillo. E, sa mi erdhën ata ka vllare, çuna. Sa mi erdhën e vlla. Faleminderit Kinga Marildo. Tani po thosha, shumë njerëz po nxjerrin kokën kush janë këtu. Ti shaqe, po më sulmon mua me padrejtësi. Ti do butiku e di që je në krahun tim, po kush os dua moderator se i bëj vetëm. Unë doja të thosha vetëm një gjë. Pse njerëzit e mirë çuna sulmojnë njerëzit që i thonë gjëra të fytyrë njerëzve? Kam një pyetje çuna. Pse njerëzit që i thonë gjëra drejt për drejt janë të keq dhe ai që të sulmon të ofendon është i mirë? Tani pyetja është, pse unë që nga mi keq që ti them, s'kam gjë me ty unë, e kisha po e mbylla, s'kam gjë me ty unë vlla. S'kam gjë unë me ty vlla. Tani do me ta thënë unë ty El Chapo, hajde dritare ti ta shpjegoj unë ty El Chapo. Hajde futu në dritare vlla. Bjeri telefonit. Hajde vlla. Tani ta shpjegoj unë ty. Bore vlla. Adesso parlo con direttore di Clan News, però tu mi ascolta. Questa televisione grande. Tani e Chapo do të them tre O gjëra. vllajin, fol. Unë betohem për plakën time që ty kam ulur kur s'kam ofenduar kur. Edhe unë, vlla, të kam mbështetur me shpirt, të ndjej si vllai im, edhe më fal, po ti ke ndjer keq me atë, unë ta tha si vlla, më fal mua, vlla. Më fal, o vlla, për atë që thash. Unë të dua me shpirt, o vlla, të dua si vlla, o vlla. Prit e qapo se miku sa bi bllokua live. Prit, prit. Unë të kam mbështetur, o vlla, edhe të në mbështet, o vlla. Prit të flas. Nuk e di tani. Prit të flas unë. Po. Prit, prit të flas. Prit. Fol, vllai. Mua s'më kanë ngelur qefi me ty se unë s'baj inat me njerëzit. Dhe si hedh njerëzit poshtë që më mbështesin mua. Po ti ti e erdhe po the Lumba, po ta leshtri ana me ty, unë u ndjeva keq shpirtërisht, u ndjeva i tradhtuar. Okej, ke të drejtë, o vlla, unë se thash me ndonjë gjë të keq, o vlla. Të tërë pim, o vlla, dhe ti pi, dhe unë pi, dhe ty të kapin kriza, dhe ta kapin kriza. E tha, qa të bëjmë tani, unë ty s'të poshtë, do të më hedhësh poshtë, i dhe poshtë. Birra i kos. S'ka që, ka që, vlla, leri të, mos jesh me mua, vlla. O vlla, kur flet me mua, mos jesh, o vlla. Jesh me O vlla im, unë të kam mbështetur, jam i vetmi, të kam mbështetur, jam komandant i live-it, të kam mbledhur mbi 8000 euro. Pse me mua, vlla im? Sa po, komandanti jam unë ti. Jam unë komandanti, komandanti jam unë dhe ti je vlla im, dhe të dua shumë. Edhe më fal mua, po, pri mos qesh, mos qesh, edhe më fal, po qe se ti të ngeli atri, unë se thash me të keqe. Edhe më fal, o vlla, po të ka ngel atri. E s'po plasi rocka, kush dëgjon ty? Unë të kërkoj falje se të ndjej si vlla. Kaq. Edhe unë të kërkoj falje, jemi në rregull? Jemi në rregull, vllai. Jemi në Jeta rregull. është e bukur, El Chapo. Jeta është e bukur, vllai im. Jeta është e bukur, po mua më hidh poshtë, o vlla. Kaq, o vllai. Po ke dëgjuar ti, je sharë ndonjëherë ti? Je sharë ndonjëherë nga mua ti? Çu Si thanë po ata thua nga poshtë që të shau, të më thënë. Ah, ti dëgjo ke ta thon. Ti dëgjo Jo, ke ta nuk thon, dëgjova, njerëzit nuk dëgjova fare dhe nuk prekem na fare nga këto muhabete. Unë dëgjoj vetëm Nuk ty. shava El Qa Chapo. më thua ti? Po bëj një pyetje. Po. Është sharë El Chapo te mua, çuna, shkruani komente ti Jo, shkruaj El Chapo. unë se besoj. Ka sa njeri o dha, thot. Prit. Prit, prit, prit. Është sharë El Chapo te mua? Jo, jo, jo. Po s'ke të drejtë Jo, te mua, jo, i vlla, ke se të s'kam shikoj bërë që- as të keqe, as gjë të keqe s'të kam bërë. Biles, ne flasim në prive bashk, jemi shok, jemi vëllezër, kështu ndjej unë te ty. Nuk e di si ndjej ti te mua, po unë kështu ndjej, o vlla, unë të ndjej si vlla, o vlla. El Chapo. Ore, Nuk, nuk e kam shanë pak asnjëherë, Allah thot njeri. tu, nuk po flasim. Po flasim sinqerisht, vlla, po flas nga zëmbra. Më kupton? Jo, po, Lando, redak. Ore, lere atë tani dhe po flet me mua, vlla im. Shi si qesh. Bëni like për 300.000. Bëni like, ai qive e motrën e bërë gozë. Po me mua qa pate, vlla? Hë? Ore, me mua qa Ua, pate, u ndjeva vlla? Të keq gjeni për Janën. shefi ty nga një llaf. E për Janën. Po pse, o vlla, të tjerët të kanë sharë në Jana, Europë? për mua Edhe është- u kam bajtur atrin tënd, të tjerët të kanë sharë në Europë. Shokët tanë, edhe u kam bajtur atrin tënd gjithmonë, o vlla. Gjithmonë jam mbështetur me tyja. Po pse te mua? Qa të bëra unë? Se ti the Rihanna po ta trapi. E thash, Ti besove mi. e thash, edhe po u preke të kërkoj falje. Në rregull. Po ti Tapo, ti ke vëre që Lungu është njeri që preket për gjërat që i do. Po, Mua, po, kur kam njerëzit vëre. që dua Po u ti ke prek. vëre që El Chapua nuk ka bërë asnjë gabim të tyja. Sa jemi bashk, sa muaj jemi Jo, ti je bashk. në rregull, jo, ti je Sa të kam mbështetur, Ke vllai. mbështetur mua. Thash një gabim, Faleminderit shumë, je i Chapo. prekur. Prekes me këto gjëra, thash një gabim, të kërkoj falje, o vlla, po u preke. Po tani vari karin, tani TikTok është, o vlla. Tani unë këtu me jyet me tyja jam. Shi. Shi qa djali poshtë. Shi. Vetë una cerveza. Ore, do flas me mua apo jo? Chapo español. Hola, hello. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Bien. Io sono Estamos peleando. No, no, amigos, amigos, io lungo amigos, forever. Ok, ok. Saludos de Panamá. Saludo, saludo. Saludo de Grecia. E ke veshur bluzën e palloshit, ë? A të keqen moj, lope meços. Si. Come estás eh, aquí? Lungo a te? Bien. Escuchando, Si, eh? tratando de entender. Parliamo della vita, no? Noi non sfidiamo. ¿Y nosotros? Es- Sì, la vita, la vita. Che sta nel ghiaccio. Pero igual tiene hielo. pero Tiene gelo. Caliente no. Caliente no, Chuna. Caliente, Che linda. sì, caliente. Non è muova. Stay aquí con lungo, non è muova. O paputhe, atë keqen vllai tyja. Atë keqen o palloshi vllait. Te gusto io? Sí, que me lo regresa. Yo mucho, mucho cuando te lo Io non ti abbandono, ma io ti quiero mucho. Ai, keqe. U, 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 Non ti u. abbandono mai perché non ti abbandono. Che è che non Grazie, io non ti abbandono, però tu devi comprendere a me. Shiko ca thot kjo Gentiana. Jeni të tërë me me thot, kush ri me filanin. Tani qa ti thuash tani, sa i fëmër, do me thënë. Sai no, Che sto io? Po del mua. Po këto janë plera, këto janë fundurina, do me thënë. bë- Ta jam Qa era e është? ka blok direkt, blok. Blok i ja, e mori blok. Po si janë gjërat e mira, o me lungon nuk prisem kur, ore pallosha. Ta dini, me lungon nuk prisem kur. I që dorën di maj, lope mecas. I që dorën. No, ello non mi massaggio aquí, fammi, fammi aquí massaggio. Shi, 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 shi. E të keqem dhe. O lungo, ti ke, ke do një me mua tani? No, E sjarua mua betin bashk? jo. Jo, thot. Yo sé, pero mi brazo. Oh, metti la mano aquí dove era. Lo que no ve, lo que no ve, lo escucha. Oh, scusa, perdona. Che non hablo nada. Shiko shaqja qa politik mban të mirë shaqja, ë? Shiko? Kapet, kapet kot thot me El Chapon, thot e shaqja. Shko shaqja. E di kush është shaqja vlla, se ti e di shumë mirë kush është shaqja. Kush është shaqja lungo? E di ti kush është shaqja? Ë? Non cosa sai? Po shaqja, push verdha vlla. Shoqja jon ajo. E, push verdha është. Puthe, puthe ti si je në rregull. Ne i heqim ato akrat e tua, ato mëka, mëkatet e tua, ne i heqim. Kjo dashka, do dashka kështu e vlla klef. Je miri thashëm të e marr tani. O jo re vlla, thuaj, nuk funksionojmë ne me këllëf vlla. E të kishim vllai. O lungo, të themi që vllai, po ti pse më hoqe na me moderatori, me që u keq kuptove, do me thënë me atë fjalin tim, Jo, o që anë të tërë, se do të rritë që vetëm një javë, se do të bëj një, se Jo, një futur nuk akra, ke të drejtë rish vetëm. Vetëm mua moderator për tërë jetën, nuk ke të drejtë rish vetëm. Mua më do moderator, pse më hoqe? Të bëj tani, direkt, të bëj tani. A të keqe vllai, të Direkt dua tani. shumë. Hajde, një mesazh poshtë aty do të bëj tani. Gëzuar vllai. Oh, Toma, shkruaj një mesazh. Po këta se din akoma Qa djali pastër je ti, qa dja- djali mirë je ti. Tani TikToku është puna jote, janë interesat e tua. Po ta dini të tërë popull, sa jeni këtu 530 veta, që lungua mund ta kapin krizat, po është djali pastër, është djali mirë, sidomos në afër, kur të vjen. Sidomos në afër, kur të vjen, se i ka syt poshtë. Quando te gusta, alle 2, alle 3. Të vi unë vlla, mos do, mos, mos do dhe një akoma, të vi una. Ta marr aeroplanin unë të vi aty te tyja. Cappuccino pollo. Delivery. Delivery. Po chiamo, sempre ti faccio massaggio. Ore vlla, e shkruajta. Puta unë. de oh. E shkruajta El Chapo, SSS. Poshtë. Nuk shikoj gjë nga syt me unë. Pa shkruaj dhe një herë. Të keqe vlla e ty, are. No, amor, no. No. Kjo që lali. Oh, Ore, nuk shikon mesazhi ti. oh, che massaggio. Me gusta massaggio. Me Sa gusta masazh la të bën vita. ajo me këmbë vlla? Po ja, po ma bën te, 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 mua beti unë po ja bëj te kema. Me gusta che tu me prenda. Po Vlora, kush është Vlora këtu? E njeh Vlorën vlla? Qive mot. Va Amarildo. Erori, Amarildo. Ajde vlla, se kemi shtruar muhabetin vlla. Mo arriva, aspetta mi aqui. Tani u po ikin dhe një shishe e verë, po marr dhe në telefon të vi një kafe, unë sot të djeg vlla. Unë Ta djegësh vlla tani im. gjo- Ta djegësh, si po e djeg dhe unë tani. Ue Chapo, Ha vlla bëre im. kohët e fundit, po, Ha. po të sulmojnë minjë shumë kundra me S'ka gjë, s'ka gjë vlla im, s'ka gjë. S'ka gjë. Qa janë ata? Milingona janë. Qa të na sulojnë ne ata vlla? Kam bërë re që minjë, minjë po të sulmojnë tyja kundra me, po të vërë kundra me, po nes na prishin do të nisur. Po jo, re, vlla, ku na prishin ne do të atë miqësinë Unë tonë. marr Nuk kafe na tani prishin. direkt këtu te hoteli vlla. Direkt kafe. Tesoro, rilassati, io vado a comprare Mos e caffè. go, mos e do gati ti, e kam gati. unë. Io quiero che tu non ti stressare Dove mani? perché io non strillo papi. Amor. Oh amor, amor. Oh, Amor, atë keqen moj. Hajde lope mecos hajde. mani. Shpartalloje sot Mani. vlla, mos e lire atë sot, shpartalloje. A ka live se po të mirë se joni në Shqipëri sot. Ku ka live o vlla, ke, më vjen keq o vlla, ku ka live? Po bëni like vlla ta çojmë 200 mijë vllas. O çuna na gjuni në i lek ju, ju që ju ju që keni. E çapo na ka gjujtur bolla çuna. Po mua i Ju më që pe keni, mua dhe ku ju- poshtë mesazhet e mia, i pe poshtë. Ku po shoh me nga sytë unë e çapo unë jam bërë dras. Mirë të keqe Sa vlla. ta im. shikoj. Mjafton që ne Po, Capo. zgjidhim atë muhabetin ton dhe Përshëndetje. unë nuk të nuk të hedh poshtë edhe e di që edhe ti nuk më hedh poshtë o vlla. Po nuk të hodha poshtë, thash më ka ngelur qefi. Unë thash e hodha poshtë, mos i ngatro minj. E, Po atë po të ngeli unë, të ngeli qefi e sqaruam këtë muhabet vlla im. E di ti qa ndodhi sot? Jo. Tani, e di ti qa ndodhi sot e Çapo? Ma Jo, një vlla. shok unë që është në... Ma një shok që është në Kali, e ma në telefon. Po. Ishte me një qyp nga Bogota, më tha mua, po edhe në Kolumbi e ketë paguar gjobër nga mu. Mua tha. Alo. Çike Çapo. Do ta do ta do ta fusim ditë në live.